Në këtë edicion informativ të lajmeve do keni mundësi të dishni. Sot në ditën e dëshmorëve në nderim të kujtimit të rënëve për lirinë e vendit në Gjirokastër janë kryer omazhe pranë varezave të dëshmorëve. Përfaqësues të kompanisë Shell dhe Ministrisë së Infrastrukturës kanë kryer dëgjesa publike në qytetin e Përmetit për interesin mbi kërkimet për naftën në luginën e Vjosës. Rruga e fshatit gjatë e njësinë administrative Lungjërinë në Gjirokastër shfaq probleme me rreshtjen e dheut. Banorët janë shprehur se është nisur një ndërhyrje, por që është ndërprerë. Përshëndetje të nderuar teleshikues të televizionit Channel 7, mirë se erdhët në këtë edicion informativ të lajmeve ku ju njohim më gjerësisht me materialet e përgatitura. Sot në ditën e dëshmorëve në nderim të kujtimit të rënëve për lirinë e vendit në qytetin e Gjirokastrës janë kryer homazhe pranë varezave të dëshmorëve, ku kanë marrë pjesë veteran, familjar të dëshmorëve si dhe drejtues të pushtetit vendor. Në Gjirokastër u përkujtua 5 maj, dita e dëshmorëve, ku në kuadër të saj janë zhvilluar edhe homazhet pranë varezave të dëshmorëve. Zyrtar të pushtetit vendor, veteran dhe të afërm të dëshmorëve të adheut kryen homazhe dhe vendosën kurora me lule në varrezat e dëshmorëve në nderim të 5 majt, ditës që përkujton të rënët në luftën antifashiste nacional shlirimtare. Maji është ditë e rëndësishme, ku ne përulemi me respekt dhe mirënjohje për gjithë ata burra, gra, dhe me vajza, për më shumë se 400 të rënë në bashkinë e Gjirokastrës, të cilët nuk ursin asgjë për lirinë e dheut. Ishte gjaku i tyre që bëri të mundur heshtimin e vendit tonë, e Shqipërisë, krah fitimtarëve. Krah asaj aleance, aleancës fitimtarëve sot, aleancës NATO-s. Dhe shumë shpejt është detyra jonë që ta bëjmë vendin Shqipërinë pjesë të Bashkimit Evropian. Në ditin moment se po diskutonim edhe me përfaqësuesit e tjerë, me prefektin, me kryetarin e qarkut, ne, është një moment e reflektimi për gjithë ne, për gjithë këto për varezat, për lapidarët, për gjithë këto memoriale të të rënëve, të cilët duhet kenë më shumë përkujdesje, si nga pushteti qendror, ashtu edhe nga pushteti lokal. Edhe një lavdi të rënëve i paruar kujtimi tyre. Patëm një moment reflektimi sot, dhe jo vetëm sot, Këshilli i Qarkut ka qenë gjithmonë në një përpjekje për të përmirësuar dhe mirëmbajtur simbolet e luftës dhe do të vazhdoj të jetë një përpjekje të vazhdueshme për të mirëmbajtur gjitha simbolet e luftës, lapidaret, varezat, për të përkujdesur, për të ndriçuar dhe çdo nevojë tjetër që ato mund të kenë. Gëzuar lavdi dëshmorëve, gëzuar 5 maj. 5 maj është një ditë shumë e rëndësishme për popullin shqiptar. Në përgjithësi popujt kanë nga një ditë ose disa ditë që i kanë pika referimi të rëndësishme. Për popullin shqiptar 5 maj është dita e ndërgjegjes kombëtare. Kanë kaluar afërsisht 85-86 vjetë që nga 5 maj i vitit 1924 dhe ju e shikoni që kjo është një fest e freskët, është një fest që ndiqet në mënyrë masive nga njerëzit. Njeriu shqiptare do këtë fest, arsyetimi sepse 5 maj është një ditë e ndërgjegjes kombëtare ka të bëjë me faktin që 5 maj është gjithmonë një ftesë, është një apel, është një thirrje për ndërgjegje kombëtare, për liri, për demokraci, për një jetë më të mirë dhe me këtë rast më duhet t'ju them të gjithë familjeve të dëshmorëve
të gjithë shoqatave të veteranëve dhe të familjeve të dëshmorëve, kujtimi i dëshmorëve të Atdheut do të mbetet i përjetshëm dhe i lartësisht. Nuk harrohet kjo ditë, 5 maj, ku ne përkujtojmë dëshmorët tanë që dhanë jetën në luftën për çlirimin e Atdheut nga pushtimi i huaj. Kjo datë është shumë e rëndësishme për shqiptarët, pasi pikërisht në 5 maj kujtohen dhe nderohen trimat që luftuan për Shqipërinë e lirë. Bota e qytetëruar, shoqëritë e rritura përmes vlerave, ku janë kultivuar parime themelore në ecurinë e brezave, me së tjerash e kanë mësuar komen të kthejë rregullisht kokën pas e të shohë rrugën e përshkruar, të di nga vjen, të kujtojë e të respektojë historinë e të parëve dhe të mësojë prej asaj kohe se ku do të shkojë. Është kjo arsyeja që po thua gjithë shtetet e kombet kanë një ditë në vit që përkujtojnë heronjt, dëshmorët të rënët në betejë për Atdheun dhe kombin. Mungesë transparence mbi nënshkrimin e kontratës dhe shkatrimin e ekosistemit për të gjithë luginën e Vjosës ishin këto dy nga pikat më të nxehta që u diskutuan gjatë dëgjesës publike me përfaqësues të Ministrisë së Infrastrukturës dhe përfaqësuesve të shell me grupet e interesit pikërisht mbi kërkimet që kjo e fundit ka nisur të kryej në këtë zonë. Ajo që kërkuan në mënyrë unanime nga të gjithë të pranishmit ishte ndalimi i menjëhershëm i kërkimeve në këtë luginë, pasi kjo do t'jap goditje të rënd turizmit dhe investimeve të kryera prej tyre. Nëse kryen punime sismike, këto kanë bërë me konfigurimin e nëntokës si përbërje në shtresat të ndryshme, nëse ka apo nuk ka drejtim rezervash nafte edhe në nëntokën tuaj, dhe absolutisht nuk shpohet këtu. Do të shpohet atje për shëmundu, ku nuk është zonë mbrojtë. Dhe pa pasur asnjë efekt pasor të asnjë lloj forme mbi nëntokë, mbi ujrat absolutisht jo, sepse flasim për qëllësi shumë të mëdha, ku ne nuk gjejmë ujra që i përdorim për qëllime urbane, po kjo është situata që kemi në rastin konkret. Fatkeqësisht këtu në luginën tuaj nuk do shkojmë, pra do kemi vetëm mbarojmë punimet sismike dhe shkojmë, mbarojmë gjithë historia me luginën e Vjosës. Tani nëse kjo i duke dhe tepër, kjo është realiteti dhe zyrtare, komunikimi zyrtare i ministrisë në raport me zonën tuaj. Kjo deklaratë e zëvendës ministrit të infrastrukturës Ilir Bejti ambi atë që po ndodh nëpërmjet, duket se jo vetëm nuk ka qetësuar, por madje as qartësuar përfaqësuesë biznesit dhe shoqërisë civile gjatë dëgjesës publike që u zhvillua lidhur mbi kërkimet që po kryen kompania Shell në luginën e Vjosës. Shqetësimi kryesor i grupeve të interesit përfshir këtu edhe banorët, ngelet jo vetëm shkatërimi i ekosistemit, por edhe tjetërsimi i zonës, ku sipas tyre, edhe pse kjo e fundit me një potencial turistik, do të kthehet në fush kërkimore për naftë apo gaz, duke ndikuar direkt në eliminimin e turizmit në përmet. Gjatë kësaj dëgjese, ku nuk ka munguar as debatet, doli në pah fakti që kjo kontratë është firmosur në vitin 2017, por për asnjë moment nuk është bërë publike ky fakt, e jo më të flitet për dëgjesa publike, të cilat duhet të ishin kryer me kohë. Ju mund të pretendoni këtu edhe të gjithë ta mund të njëjë bashkë me mua që ju naftën e nxirrni në këtu. Një minutë, një minutë, që naftën e nxirrni në këtu, që këtu nuk do ketë që tani, ju dhe të kuptoni, që tani në të gjithë sferën ndërkombëtare, e keni, që tani e keni dëmtuar turizmin. Që me helikopterë të fluturojnë dhe të kojnë për naftë, ka që shë pasajë. Ju prishni të zoni, me helikopterë duhet të largëshin nga Argentina dhe ju, duhet të bëni këtë të gjithë, para se të nëshkruar kontratë. Nuk e di sa nga ju ka marrë pjesë ose janë informuar në një qëtë. Sa nga ju? Asë një. Do me thëmë, këtu ke një grupi në interesit të qytetit për medi? Pjesë nga qërë në grupi në interesit. Ata që jetu dhe që do jetu në 20 vjetë të arshme. Ata që janë më shumë të interesuari për këtë proces. Dhe unë këtë ndjesë me të gjitha dhe një tonin e zërit, po tonin e zërit tim vjen nga i shqetsim. Unë e zgjodha të vjen në qytetin e përmet. Nuk jo, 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 një një okej, marrë shkas për të vazhduar të pjesën e unë e zgjodha të vjen në qytetin e përmet. Por, si pas planit të zhvillimit, unë jam qik konfuz ose qik i hutuar, sepse kur vi në qytetin e përmet, ose në Shqipëri, kuptoj që shteti ndjek një politik si plan zhvillimi turizm. Atere, në qofë se unë do shkoj të bëj pushime diku, informohem dhe vë emrin përmet. Dakor? Në moment që vë emrin përmet dhe më det që në faqet e para Shell, naft, dhe nuk det fraza që përveç dhe kemi gjithë shkap tjetër, atere unë në përmet
nuk shkojnë. Ku duhet të investojmë ne? Në naft apo në turizëm? Nu shkohet ati ku ka ujtë për. Ore, as 100 km larg nga shtrati lumit nuk duhet shkuar. Ne nuk u besojmë. Ne. Po, pikërisht ju se si beson. Shteti, shteti. Ja. Për cilin shtet këtu? Për të shtetë që na që vërtet. Nuk arsyeja për shtetin. Në të kësaj i kemi dhënë të gjitha këto prioritet, bile në kontratë këtu, jo vetëm brenda kësaj, po edhe të tjera këtu, në një pikë të kontratës. Jo brenda zonës, me lehen tonë, po edhe të tjera. Pra që këtu... Po, ashtu është kontrata. Që këtu fillojnë këto. Zotë e zvetë ministrë, ne nuk kemi punë me juve. Nuk kemi punë me ju, pra arsye asë me ju, asë me deputetën, asë me kryetarën e bashkisë, që është tani që është e re, asë me këtë zotërin tjerë. Ne kemi punë në shtetin shqiptar. Shteti shqiptar, në hartimin e kësaj kontrate, nuk është i sinqert me parlamentarët. Pavarësisht deklaratës së zëvendës ministrit se nuk do të kryen shpime në zonat e mbrojtura, pyetja se në rast konfirmimit të naftës në këtë zonë, ku do të shpohen përputhje nga anë kompanisë, ai u përgjigj. Okay. Zona e përmjetit ndahet ka pjesë të mbrojtura, ka dhe pjesë që nuk janë mbrojtura. Pjesa e magazinit. Jan për zhvillim që është normal. Pjesa, okay. Tani kemi naftë. Si do ta nxjerrni naftën ju? Me buz. Po ku do ta shpohni koni? Në pjesën më të afërt të zonës së mbrojtura. Kjo dëgjes publike, e cila për hir të vërtetës duhet të ishte mbajtur vite më parë, duke se nuk solli asgjë konkrete, pasi do të pasohet me takimet e tjera dypalshe, ndërsa kryetaria e bashkisë nuk mori përsipër të prononcohej mbi këtë problem, duke thënë se kjo ka ndodhur para marrjes së mandatit të saj si kryetare e bashkisë përmet. Rruga e fshatit gjatë njësinë administrative lungjëri shfaq problem me rëshqitjen e dheut. Banorët janë shprehur se disa kohë më parë nisën ndërhyrjet, por që u ndërpren. Situata më e vështirë paraqitet gjetstinës së Dimrit, ku banorëve ju duhet që të ecin me këmbë deri në fshatin më të afërt që është Erindi. Fshati gjatë në komunën e Lungjërisë u an problemin e amortizimit të rrugëve, një rrezik për këmbësorët dhe makinat nga rëshqitjet e herpashershme të dheut. Banorët shprehen se para pakosh, fillestrimi i rrugës dhe u la në mes shkak si pasyrje mbarimi fushatës. Të indinjuar ata tregojnë se kanë humbur besimin te pushteti vendor apo qeveria, se janë taksa pagues të rregullt, por kur vjen puna atë shërbimet askush nuk përgjigjet për to. Rreziku më i madh i kësaj rruge është gjatë kohës së dimrit kur del proj dhe banorët mundohen të shkojnë të paktën në fshatin më të afërt, ato të Erindit me këmbë. Disa herë kanë përthirrje për rrugën dhe rrezikun që ajo paraqet, por për gati 30 vjet ata u mjaftuan para fushate me një copë beton në një kthes të rrugës, duke i lënë banorët para uzgjidhje, siç thonë dhe vet ata. Vinë këtu flasin botë, sa marrin votat e kërcasin e ikin. Keni kërkuar shumë herë për pyetje? Shumë herë. Kanë ardhur këtu gjithë këta në ata të bashkisë kanë ardhur. Do ta bëjnë dhe s'bëjnë një fare. Kjo, kua di që vërë 30, një kështu. 30 të. Vinë hedin ajë qikërja orë, mari parat i futin në gjep, edhe ikin. Ka shtruar është aty, pak, që aty në reatimi që ka shtruar të ashtu. Këtë ja është beter këtë i fare. Tam që kishtë e shumë rëshqitje dhe u dhe... Po mari dhe se murdi shpja ma atja më në rinë në këra, që së të vinë ma qinë atë këtu. Pësë këtë të vinë thonë. Mari më se murdi dhe më në rinë këtë. Po problem janë që këtu, rrugës i qishe që pim ujtë të kelbur. Po, që të bëjëm, ha? Së më lidhe, nuk duan. Rrugët janë bërë mavri. Kanë bërë ato edhe me e lanë gjysëm.
Ne na kanë lënë mundësi asë në mizeqe që thoshe njëherë. Shtë flasun për rrugën, kjo duket vetë. Duket vetë o të keqen mutre. Nuk ka ardhur asë njëri të shikoj gjëndje në rrugëve të bëjtë? Po kanë ardhë plot, po nuk kanë bërë gjë. Nuk kanë bërë gjë. Me asë si vjetë bën një qik rrugën atje dy kësesat e makinës, se që për i bretë që. Po i kemi, si se kemi, e duam dhe ne ta kemi të mirë rrugën. Nuk e shikoni që na rapi e më të poshë që na krejë fshati se si është? Ne kemi 30 vjetë me këtë rrugë këtu. Edhe asnjëri nuk erdhën atë bashkis, na bën një copë këtu me qimendo këtë, deri aty poshtë, edhe dhe atë na e lanë gjysëm, edhe ikën. Kemi lajmëruar, kemi thënë, tani, ja kjo është gjendja këtu në këtë fshatë. Ka ardhur njëri për të parë gjendjen e rrugëve që për është këtë rrugë aty? Këtu? Ka ardhur vetë flamuri, nda bëri këtë qimento flamuri. I falem derit, për kaq. Ja ka që gjë është bërë, dhe 30 vjetë nuk është bërë asgjë. Ja si që patë rrugën. Këtu i marim njerëzit i qojmë në erindë, në dimër. Se të proj nuk kalojmë dhëtë. Këtu, kjo është gjëndja. Dhe këta nuk, shiko, këta nuk marin asë një mas që të bëj një mirëqenje për popullin. Vi kur është puna që të marrin votat dhe pastaj shikon më njëri, s'di se kush është deputet. Deputeti duhet vi këtu, të vi, të pyesi njerëzit çfarë keni. Jemi shumë të indignuar për vjedhjen e votave. Jemi shumë të indignuar, sepse këtu vjedhet vota. Pavarësisht problematikës që paraqitet në këtë zonë, autoritetet lokale vijon të heshtin, duke mos dhënë asnjë shpjegim në lidhje me problematikën e ngritur disa herë nga banorët. Kostadin Goxha është gjobitur me vlerën e 5 milionëve të vjetra nga bashkia e Gjirokastrës për ndërtimin e një çezme në vendin e quajtur Kordoc në shërbim të komunitetit. Për televizionin Channel 7, zoti Goxha sqaron të gjithë situatën. Ndjekim materialin e përgatitur. Kostandin Goxha nga fshati Dervician ka restauruar para një viti çezmën e ujit të Ajonerit që ndodhet në Kordoc. Por pas këtij veprimi ai është gjobitur nga bashkia Gjirokastër me 5 milion lek për ndërtim pa leje. Zoti Goxha pohon se nuk ka ndërtuar, por vetëm ka restauruar dhe ka marrë leje nga organet përkatëse edhe pse jo me shkrim. Megjithatë, ai vendosi ta restaurojë këtë çezëm gjatë kohës së pandemisë kur edhe ishte më i lirë, pa asnjë qëllim përveç bamirësisë. Në shtator të vitit të shkuar, pasi nga pandemia, nuk pata, jo pun pata kohë, do më thikë të krijoj një diçka për familjen time, pasi problemet e familjes time janë thuaj se i kuptojnë ata që kanë rrethana të tila në shtëpi, edhe kryesisht mundohem të kaloj kohën duke ju shmangur torturave të shtëpis, duke bërë një diçka ose të sakrifikoj një diçka, gjithmonë duke marrë leje. Kur del nga shtëpia e bën një veprim, duhet të marrësh leje se s'bën pas kokës. Pyeta përkatësit për këtë punë, më thanë, tek shkonim atje, ajo çezma që, do më thanë, si që e bërë kur e ka bërë shtria, që e ujë që rritë atje, një këmbë në ujë, një këmbë në gurë atje, do më shkise, nuk ishte rrethana. Dhe duke festuar atje, kishim të tëra komunitetet atje, semi vetëm kristian atje, ku shdohet atje, e që e tu i bekuar atje. Edhe me dova të asbukuroj ambjendin atje, vetëm për barësi të shtopisime. Edhe më te përmora iniciativën pasi për këto gjera, kryesisht njerëzit janë i përgjigjen pozitivisht edhe ndihmojnë që për të bërë sa më mirë. Burimi të ujit është atje, pjeta dhe më thanë, zotit të ndihmo, tha, na ke dhe neve, për shto ndihmi që dhëtë duash, tash me kranë, tash me banorë që banën atje rrethë. E pata një ngrohtësi të si dhe u kënaqja në kuptimi që edhe për vetën time, e ati të shetë, edhe abita më erdi policia atje, dhe nuk pata rezistencë, asë ata më tepër kishin atë furin e ardhjes në fillim që kitha të u thash veproj, shteti në veproj. Pasi e kishe mbaruar çezmën të erdi policia? Pasi e në të mbaruar erdi policia tje. Edhe jo u që dita, do më thëmë si ka arritë puna që të vijë policia dhe më tepër
Mă te par, de ne ve par ta ti la sito mare și cov me cap să împrapă. Ni cov me gălțiere, tu ești gheta, vi poliția pse leu me gălțiere. A ti eu șezba, este te se cu estroa te tam paet. A ti pe nu i ierzi tu că do să u i riez. U ești la perandia do. Edhe pse ai nuk investoi vetëm në restaurimin e çezmës, por u ndihmua edhe nga banorët e zonës. Shërbimi i tij u cilësua si investim dhe u gjobit për ndërtim paleje, e megjithatë bashkia nuk do ta prish ndërtimin paleje, edhe pse për restaurimin e tij gjobiti banori në fjalë. Mëngjesin e sotëm është ndarë nga jeta në moshën 75 vjeçare aktori i mirënjohur Guljem Radoja. Aktori Radoja prej një muaji po përballej me virusin e COVID-19 në spitalin e Durrësit, por ditët e fundit ai është transferuar për në spitalin Shefqet Ndroshi në gjendje intubimi, ku ditën e sotme ka ndruar edhe jetë. Guljem Radoja nuk ja doli. Artisti i merituar ndroi jetë mëngjesin e kësaj të mërkure në spitalin Shefqet Ndroshi, ku ndodhej në gjendje të rëndë i infektuar me COVID-19. Aktori i cili ishte infektuar me COVID-19 prej më shumë se një muaj fillimisht ndodhej i shtruar në reanimacionin e spitalit të Durrësit, por sëmundja i shkaktoi pasoja të rënda dhe ditën e martë u transportua drejt Tiranës ku dhe u intubua. Për gjendjen e tij të rëndë shëndetësore pak ditë më parë, pati reagime nga emrat të njohur si Bashkim Zahaj, Mevlan Shanaj dhe Monika Lubonja, që i drejtuan apel shtetit për ndihmë që aktori të kurojë jashtë vendit. Guljem Radoja lindi në dy korik të vitit 1945 në qytetin e Shkodrës, pas përfundimit të studimeve të larta në Institutin e Larta Arteve për Dramaturgji. Në vitin 1972 filloi punën si aktor profesionist në Teatrin e Librazhdit. Më pas u largua nga ky teatr për të punuar si aktor dhe regjisor pranë Teatrit Bylis të qytetit të Fierit dhe më pas si aktor në Teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës. Në kinematografi ai ka luajtur më shumë se 30 role. Roli i tij i parë ishte ai inxhinierit të pyjeve në filmin Gjurma në vitin 1970. Për meritat e tij artistike, Guljem Radoja është nderuar me titullin artisti i merituar. Në këtë moment e dalemi dhe disa nga zhvillimet kryesore që na vijnë nga vendi. Këshilli i lartë i shtetit ka konstatuar se dëmi financiar ndaj buxhetit të shtetit për vitin e kaluar ka qenë 712 milion euro dhe kjo si pasojë e moskryerjes brenda kritereve gjatë aplikimit për tenderat. Për këtë dhe të tjera informacione nga vendi ju një bloku në vijim. Parlamenti ka miratuar në seancën e parë pas zgjedhjeve të 25 prillit aktin normativ të ndryshimit të buxhetit 2021. Në rishikimin e bërë në draft, financat kanë alokuar 2 miliard lek në fondin rezervë, i cili do të përdoret për blerjen e vaksinave anti-COVID-19, si dhe për shpenzimet të tjera që lidhen me pandeminë. Deri më sot, qeveria shqiptare ka nënshkruar kontrata për sigurimin e 2.2 milion dozave të vaksinave, të cilat janë në përdorim dhe në proces të vaksinimit të popullatës. Megjithatë, për përmbushjen e objektivit të imunizimit ndaj COVID-19, kërkojnë edhe 2.2 milion doza të tjera vaksine. Një herazi deputetët e kuvendit votuan dhe aktet normative për marrëveshjet e vaksinës kineze nëpërmjet distributorit turk për të rritur më tej sasinë e vaksinave. Deri më sot janë mbi 730.000 doza vaksine që kanë mbritur në vend. Këtë javë do të kemi edhe 11.700 doza vaksinë Pfizer. Vetëm një ditë më parë në vend u arritën 500.000 doza vaksina të kryera në total. Teksa dy dozat e vaksinave i kanë marrë gjithse i rreth 100.000 qytetarë në të gjithë vendin. Të dhënat zyrtare nga Ministria e Financave dhe ajo infrastrukturës tregojnë se ndër vite ka një diferencë të lartë të kostove të punimeve në rrugë me financim të huaj në krahasim me ato të brendshme. Në mënyrë sistematike, kostot për njësi kilometër me fonde të huaja janë shumë më të ulta se ato me fonde buxhetore të brendshme. Kjo tendencë vleti edhe për vitet 2019-2020. Një kilometër rrugë kategorisë B me financim të brendshëm kushtoi në vitin 2020 mesatarisht 555 milion lek, ndërsa një kategori e tillë me financim të huaj kushtoi 347 milion lek ose 37% e vlerës më pak. Diferenca të mëdha u vënë edhe në kategorinë C, ku kostoja e 1 km me financim të brendshëm në vitin 2020 arriti 667 milion lek, ndërsa me financim të huaj ishte 111 milion lek ose 6 herë më pak. Të dhënat mbi kostot për kilometër u dhanë në raportin e monitorimit të Ministrisë së Infrastrukturës. Krahasimet nuk janë strikte, pasi përfaqësojnë punime në segmente ose vepra arti që shpesh prodhojnë kosto që ndryshojnë nga viti në vit për të njëjtën kategori rruge. Por të dhëna tregojnë një diferencë lineare gjatë 10 viteve të fundit, ku kosto për njësi me financim të huaj është shumë herë me ullët se kosto për njësi me financim të brendshëm.
Si pas të dhënave të Ministrisë e Infrastrukturës në raportin e monitorimi 2018, shpenzimet faktike për ndërtimin e rrugve ishin rreth 15 miliard lek, nga të cilat rreth 9 miliard lek financimi brendshëm dhe 6.3 miliard lek financimi huaj. Për të njëjtën kategori rruge, kosto e financimit me fonde të brendshme është 10 herë më e lartë se me fonde të huaja. Shqetësimi ngritur vazhdimisht për zhvillimin e tenderave pa gara apo skualifikimit e kompanive pjesëmarrëse është konstatuar edhe nga kontrolli i lartë i shtetit. Në raportin e këtij institucioni nuk është përcaktuar një vlerë saktë se sa është dëmi ekonomik që është shkaktuar buxhetit të shtetit. Sipas të dhënave rezulton se 1/3 e kontratave janë realizuar pa garë me vetëm një operator ekonomik pjesëmarrës dhe në shkelje totalisht të ligjit. Madje është konstatuar se tenderat gjatë periudhës në fjalë janë shpërndar vetëm në disa kompani dhe sistemi vlerësimit nga ana institucioneve që i ka zhvilluar procedurat ka qenë i pabarabart. Këshilli i lartë i shtetit thekson se pikërisht oferta e përzgjedhur fituese ka qenë ajo më e larta dhe thuajse e njëjtë me fondin limit, duke diskriminuar kompanitë e tjera pjesëmarrëse në kundërshtim me të gjitha parimet e transparencës. Ndërkohë që kriteret e vendosura për kualifikim, të konsideruara shpesh të tepërta nga subjektet e interesuara, në asnjë rast nuk janë argumentuar, por institucionet janë mjaftuar vetëm duke cituar se janë kryer në mbështetje të kuadrit ligjor. Megjithatë, abuzimet janë konstatuar në disa fusha dhe në total gjatë vitit 2020 i është shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm ekonomik prej 712 milion euro. Kjo ishte gjithçka e përgatitur nga stafi gazetarëve televizionit Channel 7 për këtë edicion informativ të lajmeve. Unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju kujtoj se për ngjarjet më të fundit mund ta vizitoni në faqen tonë të webit channel7.net, si dhe në kanalin e YouTube-it RTV Channel 7. Bashkë ndajemi këtu duke ju lënë shoqërinë e programeve tona në vijim. Mirupafshim.